Ish presidenti amerikan Donald Trump ka reaguar për herë të parë pasi u deklarua fajtor për 34 krime nga gjykata. Përsa i përket vetë gjyqit, ishte shumë i padrejtë. Ne nuk na lejuan të përdornim ekspertin ton zgjedhor në asnjë rrethant. E pat se çfarë ndodhi me disa nga dëshmitarët që ishin në anën tonë, ata u kryzuan nga ky njeri, thaj. Trump vazhdoi të kritikojë më tej gjyqtarin Juan Merchan duke thënë se ai duket si një ëngjël, por ai është me të vërtetë një djall. Nuk ka pasur kurrë një gjykatës më konfliktual, tha ish presidenti Trump, duke përfunduar se nëse ata mund ta bëjnë këtë për mua, ata mund ta bëjnë për çdo. Do të bashkëbisedoj me zotin Adrian Shtuni, ekspert i çështjeve ndërkombëtare, mbi gjithçka ka ndodhur kohëve të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Shtuni, përshëndes, faleminderit. Përshëndetje juve. Sigurisht që vëmendja është tek gjyqi edhe le të themi ajo që do të pasoj mbas seancave të Trump, por ama ka pasur edhe një ngjarje shumë të rëndësishme. Këtu bëhet fjalë për Biden, i cili ka lejuar Ukrainën të godasë territorin rus, Moska nga ana tjetër ka kërcënuar. Jemi përpara një faze të re të marrëdhënieve midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë? Po këtu janë dy gjëra të ndara, do të flasim në fillim për Rusinë apo për zgjedhjen? Doja një koment në fakt. Për vendimin e gjykatës. Po, doja në fakt që të kisha një opinion tëndin përsa i përket këtij vendimi të Biden. Vendimi të Biden, po sigurisht, vendimi Bidenit është jashtëzakonisht i rëndësishëm, për vendimin tim, ndryshimi i politikave, sa i përket përdorimit të armëve, të prodhimit amerikan, për të goditur brënda teritorit rus, përbën një moment kthese në luftën që po zhvillohet në Ukrainë dhe në marrëdhëniet midis SBA-ve dhe NATO-s nga njëra krah dhe Rusisë nga krahu tjetër. Por ka detaje që duhet kuptohen. Ka Shtetet e Bashkuara kanë aprovuar kërkesën e Ukrainës për të përdorur armët amerikane për të goditur objektiva ushtarake rus brenda Rusisë, por me një perimetër të ngushtë i cili është brenda zonës së Kharkivit, që është qyteti dytë më i madh në Ukrainë dhe që ndodhet në zonën verilindore të Ukrainës, shumë afër kufirit me Rusinë, afër një qyteti në Rusi që quhet Belgorod. Dhe lejimi që është bërë në këtë rast ka qenë që mund të goditen shënjestra ushtarake nga po goditet Ukraina. Pra, sepse janë duke u goditur, është duke u goditur qyteti Arkivit me raketa, me predha, nga zonat kufitare dhe nga brënda Rusisë, që kjo është brënda të drejtës ndërkombëtare të Ukrainës për vetëmbrojtje. Dhe prandaj është bërë një lëshim, por me limitime. Dhe të njëjtën gjë e ka pranuar dhe Gjermania në atë kohë, Bartria Bashkuar po ashtu, po fletë për një dhe një gjë. Shiko, synimi është i dyfisht, limitimet duhet t'jenë aty, dhe synimi është për mbrojtje. Pra, synimi, ose le themi, leja që është dhënë nga Amerika për përdorimin e këtyre armëve Ukrainës, ushtrisë Ukrainës, është për vetë mbrojtje, jo për sulm. Kjo duhet kuptohet. Pra, për të goditur shënjestrat ushtarake, nga të cilat Rusia po godet qytetin e Kharkivit dhe sidomos, do me thonë, është duke bërë dëme në civil. Ka limitim në përdorimin në një sistemi i cili është sistem raketor taktik ushtarak, që quhet, i cili është me reze për sulm, me reze të gjatë veprimi, pra aty ka limitime që të mos përdoret për te zonave kufitare ku përmëndën. Por, Blinkeni, do më thënë e tha dhe sot në Pragë, ku ishte, tha që Rusia është duke intensifikuar jo vetëm goditjet ndaj Ukrainës në këtë rast me një ofensiv ndaj Kharkivit, qytetit e dytë më të madh, por është duke intensifikuar edhe sulmet hibride ndaj vendeve të tjera europiane, vendeve të NATO-s,
sulme kibernetike, kemi parë sulme të cilat janë të vazhdueshme sa i përket dezinformimit, manipulimit të informacionit. Ka pasur edhe sulme me zjarre, zjarre të ndezura pikërisht në vendet kufitare të vendet e NATO-s. Dhe e vërtet. Dhe këtu qëndron shqetësimi që kjo lloj konflikti po shkon gjithmonë më tepër drejt potencialisht hapjes së ti për te kufive të Ukrajinës, fatkeqësisht, por shpresojmë që nuk do të ndodhi. A duhet i marrim seriozisht ndërkohë reagimet e Moskës, a e thotë se mund përdorë edhe armë bërthamore? Unë mendoj që Putini ka kohë që mundohet të friksoj vendet e NATO-s, Shtetet e Bashkuara me sulme potenciale nukleare, domethënë me armë taktike. Kanë bërë edhe stërvitje shumë pak kohë më përpara, 10 ditë më përpara, kanë bërë stërvitje me armatime të tilla. Mendoj që është pjesë e taktikës së tyre të friksimit për të limituar ndihmën që i jep NATO, Shtetet e Bashkuara, vendet tjera të Europës, Ukrainës për të vetë mbrojtur. Dhe njëherë po e nënvizoj, Ukraina nuk po sulmon Rusin, Ukraina po godet. Po, për këtë jemi qartë. Shënjestrat ushtarake nga po goditet, kështu që nuk ka një ndryshim në qasjen e perëndimit sa i përket veprimtarive ushtarake të Ukrainës. Është thjesht vendim i cili ndryshon politikat që i japin mundësi Ukrainës që të mos luftojë me një dorë të lidhur mbas shpine. Se nuk mund të mbrohesh vetëm në një perimetër shumë të vogël, ndërkohë që të ngushtë, ndërkohë që raketat po goditen, po lëshohen nga brenda Rusisë për të goditur shënjestra civile ku po vriten civilët në Kharkiv. Që kjo mendoj që vendimi ishte i duhur, por edhe limitimet mendoj që ishin të arsyeshme deri në këtë pikë. Se si do të reagojë Rusia dhe se sa e gatshme është të ndërmarrë veprime jashtëzakonisht të rrezikshme, tani kjo mbetet të pritet nga Putini, mund të presë gjithçka. E vërtet. Kalojmë tek gjyqi ndaj Trump. Shpallet fajtor për falsifikim dokumentash për një skem për ndikuar në zgjedhjet e 2016-s. Ndërkohë nga ana tjetër, të paktën sipas informacioneve të mediave prestigjioze në Amerikë, sipas sondazheve, ka rritje të mëtejshme të popularitetit ndaj tij. Si shpjegohet diçka e tillë? Nuk besojnë tek drejtësia amerikanët? Ja, nuk mendoj që është ajo, është pak më komplikuar, po ja po mundohen, domethënë, të jap disa ide. Pa dyshim, domethënë, dita e djeshme ishte një ditë shumë e vështirë, dhe madje unë do të thoja e rëndë për Shtetet e Bashkuara. Shera e parë që një ish president, dhe jo vetëm ish president, po kandidat aktual për president për 4 vitet e ardhshme, shpallet fajtor për vepra penale. Gjithsesi, unë do të thënë, në reagimet kanë qenë të ndryshme, reagimet kanë qenë nga gjitha krahët, si që pritej, kuptohet, edhe ju e përmendët pak më përpara, nga kampi i ish-presidentit Trump dhe nga kampi republikanëve, ka qenë, ata e kanë sulmuar vendimin e djeshëm, e kanë konsideruar një vendim politik dhe madje të turpshëm. Zoti Trump ndërkohë e ka quajtur gjykim të montuar dhe ka konsideruar si ndërhyrje në zgjedhjet e ardhshme. Nga krau tjetër, pastaj ka pasur reagime të cilat janë të kundërta me këtë. Reagimet janë të tilla që tregojnë sipas komenteve se sistemi i drejtësisë është i njëjtë për të gjitha Shtetet e Bashkuara, nuk ka disa të nënës dhe disa të njerëkës, dhe domethënë të gjithë janë të barabartë para ligjit. Dhe kjo është edhe njëra nga ato, le të themi, gjërat pozitive në mënyrën se si janë interpretuar zhvillimet. Por dihet që realisht publiku është mjaft i polarizuar dhe kjo është një vendim i cili do të pasohet në datën 11 qershor edhe me dhënien e dënimit. Dhe këtu tani presim të shikojmë se si do të jetë edhe reagimi, sepse mund të ndahet në dy dimensione, ke dimensionin ligjor të kësaj çështje, ke edhe dimensionin politik, që po doni mund të diskutojmë.
Jo, në fakt doja që dinim direkt e tek vendimi sa rrezikon Donald Trump dhe çfarë ndodh nëse ai dënohet, do të shkojë në burg, ai lejohet që të avijojë fushatën edhe pse jo zgjidhet president. Po, pyetje shumë të mira, në 11 qershor vendoset dhe sipas analizëve që ndjekin aspektin ligjor të çështjes, sepse unë nuk mund ta gjykoj në aspektin ligjor, kjo është, do më thënë, veprat për cilat u gjetë fajtor ish presidenti Trump, janë krimet të klasit E, pra nuk janë krimet shumë të rënda, dhe është hera e parë që Trump i gjendet të fajtor, pra kjo është një rrethan lehtësuese, kështu që nuk mendohet se shanset janë të larta që do të dënohet me burg, ka mundësi, por shanset janë më të larta që të dënohet me gjob dhe me shërbime shoqërore, domethënë shërbime kështu për komunitetin. Dhe kjo pritet, pastaj ai ka për të apeluar normal, brenda 30 ditëve mund të bëj apel ndaj dënimit që do t'i japë gjykatësi. Dhe pastaj mund të vazhdojnë në nivele të ndryshme apeli, kështu që nuk mendoj që edhe sikur të dënohet me burg, ka për qenë në burg ndërkohë që do të bëhen zgjedhjet në nëndor. Dhe gjithsesi, nuk ka kushtetuta amerikane nuk e limiton pjesëmarrjen e një kandidati në zgjedhje për shkak të dënimeve për vepra penale. Pra nuk ka ndonjë limitim, ai mund të vazhdojë pa problem në aspektin e teknik të jetë kandidati republikan për president dhe bile mund edhe të zgjidhet. Shumë interesant. Dhe saktësisht janë mbas 4 ditësh, domethënë mbas dhënies së vendimit që do jetë për dënim në datën 11 qershor, mbahet konventa e republikanëve që përcakton në mënyrë definitive kush do të jetë kandidati përfaqësues i republikanëve në zgjedhjet e nëndorit. Kjo është ajo që mendoj në aspektin e dënimit pritet. Sa i përket pastaj ndikimeve, ndikimet janë të rëndësishme sepse ndikojnë tek votuesi. Pra si voto, si do të ndikojë tek votuesi ky lloj vendimi në qoftë se në datën 11 qershor Trump dënohet me burg. Proceset duket se kanë ndikuar mirë. Po shiko, do më dhe në ke dy aspekte, edhe unë e përmënda më përpara, po të shikojmë të dhënat që kanë dalë në për media, që masin pulsin e votuesit, 68% të votuesit të regjistruar, kanë thënë se vendimi nuk do të ndikoj fare, do më dhe në votën e tyre. Dhe unë realisht e kam thënë këtë para një viti e ca që nuk është ky gjykim specifikisht që po flasim, nuk ka për të pasur një ndikim, le të themi, masivisht negativ, sido që të dali përfundimi, sepse votuesit janë të polarizuar dhe janë të ngulitur, të bunkerizuar në votën e tyre. Kështu që nuk ka për të pasur një ndryshim të madh, por ekziston mundësia për një ndryshim të vogël, sa i vogël, 6% për llogaritët, 6-7% e votuesve që anojnë nga zoti Trump janë përgjigjur se mund të ndryshojnë pra mënyrën e votimit nëse Trump gjendet fajtor dhe dënohet për domethënë këto lloj krimesh. Dhe kur jemi duke folur për një zgjedhje, domethënë zgjedhjet që janë tani kanë përqenë me foto finish, me sa po shikojmë, atëherë çdo vot është e rëndësishme, kështu që këtu mund të ketë ndikim, por duhet jemi të qartë që jemi akoma herët, është akoma fundi majit, ka dhe 5 muaj, shumë gjërat e tjera mund të ndodhin që mund të ndikojnë mënyrën se si do të votojnë votuesit të njërës palë apo tjetër, apo kryesisht edhe ata që janë të pavarur, sepse pjesa më e madhe e votuesve aktualisht për llogaritë në Shtetet e Bashkuara që janë të pavarur, do të mos jenë
kanë mos jenë votues të një partie apo një partie tjetër. Ne kuptova. Kemi javë dhe muaj me të papritura deri në finish. Po ndërkohë doja që të pyesja për fushatën, për strukturën, për mënyrën se si funksionon ajo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në momentet që flasim. Cilat pikat më të rëndësishme me cilat po bën fushat Donald Trump dhe ai ka ndryshuar ato gjatë kësaj periudhe të vështirë, le të themi periudhë me seanca gjyqësore, gjëra të tilla? Unë mendoj që çështjet kryesore janë të njëjtat ato që i shqetësojnë votuesit, popullin përgjithësi, është çështja e inflacionit mjaft të lartë, është çështja e problemeve të sigurisë në jug të Shteteve Bashkuara, po flas për kufirin, po flas për rritjen eksponenciale shumë të lartë të fluksit të migrantëve të parregullt, dhe problemet të tjera sa i përket sigurisë, përdorimit të drogës e kështu me radhë. Kjo është nga krau i republikanëve dhe Trumpit. Do më thënë edhe dje kur doli me herë nga gjykimi, tha, ky vënd po shkon në djallë. E fort, a thua është për Amerikën. Dhe ka të retorikën e ti. Unë mendoj që është e papërshtatshme, realisht mendoj që është një egzagerim i tipit të lojt të Trumpit. Dhe është mënyra se si ai kërkon të galvanizoj votuesit e ti. Mendoj që ai ka arritur t'i galvanizojë në një farë mënyre, sepse prej momentit, pak më përpara e lexova që prej momentit që është dhënë vendimi që është shpallur fajtor dje dhe deri para një ore janë mbledhur diku 35 milion dollar donacione të vogla nga mbështetësit e tij, domethënë që shikojnë këtë dënim si një instrumentalizim të drejtësisë për arsye politike. Pavarësisht se realisht duhet të jemi objektivë dhe të shikojmë gjërat se si ka ndodhur, sepse ky nuk ishte vendim nga një gjykatës, nga një individ, po ky ishte një vendim i marrë nga 12 bashkëqytetarë të ish presidentit Trump, të cilët vendosën në mënyrë unanime për 34 akuza kriminale që ta gjenin fajtor. Shumë e vështirë që të mendosh se dikush i ka hipnotizuar këta njerëz dhe po i manipulon deri në këtë pikë, sepse le të themi qartë, po të shikojmë si është votuar, gjysma votuesve kanë votuar gjatë zgjedhjeve të kaluara për republikanë. Dhe është e pamundur statistikisht të mendosh që të 12 ato antarë të jurisë që kanë qenë atë juri kanë qenë të hipnotizuar, të instrumentalizuar, të politizuar deri në këtë pikë, sa që të votojnë në mënyrë unanime të 12, në mënyrë të ngjashtë, të njëjtë, për 34 akuza kriminale. Nuk di statistikisht kjo është logjike të pretendohet, sepse është tjetër gjë në qoftë se do ishte një gjykatës që do ta jepte vendimin. Atëherë ti mund të pretendosh që ka qenë një individ i manipuluar, ose instrumentalizuar politikisht, për të kesh 12 antarë të juristë të votojnë në mënyrë unanime për 34 akuza kriminale, njësoj, atëherë kjo është e vështirë që ta besosh që ka qenë deri në këtë pikë e manipuluar drejtësia, dhe mendoj që është shqetësuese që një person i cili po garon për të marrë rolin e presidentit, kreun e shtetit, të flasë në këtë mënyrë, sidomos në një situatë mjaft të polarizuar që mund të çojë në përplasje, në dhunë dhe kështu me radhë. Le të jemi të qartë për sistemin e drejtësisë në Amerikë. Sistemi i drejtësisë në Amerikë është common law, nuk është si sistemi civil në Europë, kryesisht edhe në Shqipëri. Ktu juria vendos mbi provat e paraqitura, njerëzit, populli vendos vetë. Pra, ky element i drejtësisë Amerikës është në themelin e demokracisë amerikane. Të sulmosh në këtë mënyrë, domethënë pavarësinë e drejtësisë në Shtetet e Bashkuara është një sulm ndaj themelit të demokracisë. Fatkeqësisht kjo nuk është diçka që mendoj është e pranueshme. Ja pra e që Donald Trump nuk i kthehen bumerang, akuza edhe pikpyetje të tilla. Zoti Shtunit, falenderoj. Jeni të mirëpritur, gjithë mirë. Kënaqësi.